Mirëmbrëma të nderuar miqë, mirë se keni ardhur në këtë të premte e fundit për këtë javë në emisionin ton të përbashkët me kolegun Llakaj Fekov. Ha, ma Gjefri, Amerika, Amerika, zgjedhet në Ameriku, vodhën në Batër Din, E reparë në historinë që nuk njëhen zgjedhjet, do filloj në murimi nga e para e kutive për të gjetur votat e pavleshme, fal vëzhguzve të, si ka kjo që vëzhgon më? OSB-s. Monitoron. Monitoron, po si janë të OSB-e odiri, ta e vëzhguz. E? Po, shiko, Gjefri. E mësë i nga troj, të shiko. Amerikanët ishin mësuar që rëtlonin e kontrolonin mjellin vetë. A, jore. A dhe, në herën e parë që Shqipëria dërgoj tre njerës për të parë se si ishte e curia. E zjedhe. Po që ishin vjetur votat hapur farë. Po, po. Po, herë në brusht të rritë nga kutia në kuti. Kishte dalë aji atje, Trump i kishtë bërtitur tërme, tërme, në Pennsylvania. Tërme, Shqipo. Shqipo, tërme, tërme. Po qatë të grekë, që sizmo, sizmo. Sizmo, sizmo. E, kuptan apo ja. Vete kishte kapur vetë me dorën e ti Damjan Gjikuria. Gjiknuri më Gjiknuri, Damjan Gjiknuri. Shne Gjikuria. E qarë kishtë bërë? Damjan Gjiknuri kishte kapur me presh në dorë vetë Trumpi. Apo, apo, apo. Ishte, do më thënë, njësia vendore 189. Po e më di ku e i bjesh një shkollë... Në dibër të Amerikës. Në dibër të Amerikës, pjesa... E, nësë, që në dhirën... Vajti atje i thaj, kujtë do t'ja fusin, thaj, mua më tërgoni për vota, se da një ojnë njofin këta vota. Vajti Gjiknuri, Felaj dhe Fatmir Mediu, shokuje. Kush Felaj? Ermonela Felaj. Ue, e, Ermonela. Dhe e disin ishin për Amerikanët. Tani hajtë e fillon zgjedhjet prapë nga e para, janë miliona dolarë që do harxhohen, po se këta nuk të falin për vjedhje. Ja, në një me shkolla janë, ajo, tamam. I keme bexha në çanta shkine. Gjuar shikton se si ka e shkolla. Vëshkues të zgjedhjet në Shtetë Bashkuat Amerikët, po këtu janë një restorant, jashtë restorantit ku janë? Shkolla, go, një nuk e shkolla. Shkolla, kjo, shkolla, po, qëndrë votimi, e? Po, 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 saj kanë lezuar atë bexhin, atë tabelen këtu. Ha? Bravo, bravo. A, është arritje. Këthejme më mirë këte nga vëndi, Amerika, qa interesi kemi ne me Amerikën? Po, mirë me. Amerika mos ketë mbështetjen e Shqipëris, eh. E merë lumi dhe o, kotë mi dhami dorë në këshillin e sigurimit. Kjo është bashkë fimitar me ne. Ne jemi kryesorë. Ne mbajmë si lëlapsin, ata vendosin dorën mbi dorën tonë. Sa e firmosin? Ah, Amerikë, ma, jetë. Ashtë i punë elefantit që vraponë, me mi unë atjet e bishti, edhe thot bishti sa plurë ngritëm më elefant. Jo, bishti i thot mi unë. Mi unë i thot elefant, e, sa plurë ngritëm. I tha bishti. Jo, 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 ja. Atjet e bishti. Mi unë, sa vrapuam. Sa sebe. Gjitha i plurë që ngritëm, elefanti jemi ne. Amerika, mi unë. E, mes. Këtë do mësoj me parë ne. Putini në... Ure, po Putini ka hedhur dorash në këti Zelinskit? Por do të takohen. Jo, i tha që tani tha ne u troqëm nga Kersoni, këtë qyteti që ishte, dhe tani, se kështë nga generali që nuk kemi me qatë i furnizojmë. Filon dimri. Filon dimri, ta të tëri. Alma vete dhe. A, s'ka kush nga furnizoj, a i thë nga furnizoj në Edirama, Edirama jo tha unë do furnizoj Kamzën, se kështë që në Kamzë. Kamzë. Unë e ata të rinë, po, po. Si e të dhe? E mëse unë ja bërë agentën, e. Ti ja bërë të dhe? E më në Paskuqan. Në Kamz, Paskuqan ishte. E, Paskuqan, Pelikenin. Nëse vjen një kryeministër që bën më shumë se unë, thotë, më lajmëroni edhe nëse kam vdekë. I fort është. Nuk bën një si kërë. Shumë do me thënë, se kërë, shumë do me thënë. Ore, a i thotë, energjin, atë që unë betë, pritin e qmimit energjit bërë, e paguan shteti. Iqë, këta vazhdojnë. Këta vazhdojnë se kërë i paguajmë ne. Ne paguajmë taksat. Që paguajmë. Po prap ne nga bje që paguajmë. Po jo, ato... E kuptojnë mrapsh, kuptojnë keqë. Ja, dëgjoj vetë takimi. Tani do nga bëni në një kritikë, tani se nga mëdët në... Lavdërime. Nga mëdët në lavdërime për ekipit, do nga bëni një kritikë. Kritika, po të bëjë unë me që... Jo, tash se u që do një tjetër. Jo, me qenë se kam unë mikrofonin dorë, po të bëjë unë kritikën. Jeni lutur të da vini edhe për ditë tjera, jo vëtim ti, edhe ata që janë
bashkë me ju, edhe jo vetëm për çoka, po edhe për ditë zakonshme, është dera hapur kamza. Kur ta gjeni një kryeministër tjetër që do t'ju vinë kamës, kaq shpesh sa kam ardhur unë, atëherë më lajmëroni edhe po si isha gjallë, se do qohem prapë dhe herë. Që si ma bëri mishi, ja. Qarë do një më kam zjot? E morë mundi, më ka thënë që nuk vjen kërë ministrin fejkof. Ajde. Ka vajtur djetër në kam zërë tani morë, vetëm si bën një uftes. Por e po të se ftove një të gjinë. Për e me i themu. Po të kishin frilara njerë këshu treshe këtu bashkë. Si shta jo hajde talë imbytin me... Si është jo dialektikore është larë? Dialektore se dialektikore është tjetër i gjë. Po. Me i thëmë, hajde talë, frim larën bëjmë shaka. A, është dialektore. Frimbër, jo, çlidhe ka frim larëm, se larë është lopa. Frim o larën, në bëjmë shaka. Shaka, mirë. Bëjmë shaka, ty, do të aftosh, që me ndimike? Po t'i them. Ha? Ja, mirë, next week. Next week. Next week. Po që thonë, ne? Do me thonë, ne, javës tjetër. Masi muaj. Next week, masi muaj. Next month. Ja, bje fjalla, nëse, që nësi ka. Next month, edhe me bukra ishte ngritur një aty dhe kështë bërtitur. Sali Berisha, Rof Sali Berisha! Kupton? Mitingu, në takimi këti? Në takimi këti me fjallet dhe kuj, se kuj i pret këta. Ata edhe do hapim, shko sa bukra, dhe se mu se them do të bukur. Hamma, se me zi po e pris shë një gjitë bërtis të rama i ga ne nga ferrat. Se thash, si s'po bërtet njoni, do marim sysh kotë në kotë këtu, mes të kamzët, Ta shish pëtum, knoje dhe hudra, kështu që jemi regu. E zëtë. Qa mori ka, zëtë. E zëtë. Do hapim dhe klasat veçanta këtu për këta të pashkollë në dy gishta që bërtasin në rrugve. Bukur është. Jo, bërë. Mondi, me Klodin. Do bërë një klas, 30 veta, ma. Në sa të bërë? Do bërë ata vetë, si kujtë sarë. A, të venë këta? Da, pa të venë, pëse Klodi me Mondi duken me shkollë ty? Jo. Qa? Klodi ka mbaruar në plepa. A, do shi në bangë e fundit ta. A, ti e që të ngrenë dy gisha të të marin klasën pa qa dhe... Bravo! Faktikisht do të ta them copë këtë tani se... A, rino njërë dhe... Unë jam krenar që kemi një udheqës si kjo. A kemi thënë, kako, e kemi thënë. Kafsh politike është. Bravo, i shumë. Ha? Si a delë, vetëm e aeroplano, buri dhe u. Jo, në për Shqipëri me makinë, në roa fara. Jo, thashma së shumë aeroplano. Ima shiko kur vetë në... Jo, jo, për nato do vejmë aeroplano, me qa do vejmë, qa do me linjë do iki. Linja e cënë shumë avarë se sa... Pa normal. Avion charter. Pa i kështë thënë një djallë aty e kështë emocionuar, keq fare. Shikoj që a i ka thënë djalli. Ne, shqiptarët, krenohemi me ju kur jeni në për ato mbledhjet jashtë shtetit, sepse edhe shpesh cilësoni si kafsh politike, në sensin e zotësisë. Ajo që do kërkoja unë është që këto zotësi ta përdorni në maksimum për këto vend, edhe mos përfundoni, si shumica që nga kafsh politike kanë përfundu në kafsh në politikë. Faleminderit. Që do në të dhështë autori tu? Në kafsh me politik? E kanë marrë brenda këtë djallë, ja, vëzirë, se... Jamë më bukur foli këtë. Marrë klasë, e? Jamë më bukur foli. Mirë. Bukur foli, dhe nga bën krenarë kur delja shtetit. Po, merë këtyre të, në më futi këtyre, në mamë fjallë, po së të këtesh në kafsh me politik. Në këtë kontekst e kështë. Këtë kontekst e kështë, që këti. A, pra, më bësë kërë. Po, të kam thënë gjithmonë, kap kontekstin. Edhe, ku e kështë mesajin? Doktorin, se ka falur shumë keq për Shqipërinë këto ditë. Koha më e errët tot pas pushtimit turk. Kjo është. Koha më e keqe për shqiptarët. U ke studiuar ti, o djali? Jo djali, jo doktori. Ka doktori, doktori. Ha, më fal. Ne mos i falash doktorin. Ja thot ti gatë udhësi, shikoj. Un jam i njëjti dhe atje edhe këtu, nuk jam dy veta të ndryshëm. Problemi ynë është që ne jemi unikal në një fatkeqësi dhe në një liksi që është e tmerrshme. Që për të nxjerr unjat e brendshme e bëjmë copa Shqipërinë në gjuhë huaj dhe flasin keq për Shqipërinë jashtë vendit. Politikanët që flasin keq për Shqipërinë jashtë vendit, politikanët që nuk e bëjnë krenar vendin,
kur rrin me të huajt, kur flasin me të huajt, kur i drejtojnë të huajt, politikanët që trëmbin vërtetave të kombit të tyre, apo që nuk din se si ti tregojnë ato të vërteta në sytë të huajve, janë lum. Lum. Janë lum në kuptimin më të plot fjalës. Nuk i duen jo vëndit, as dreqin. Po nuk i duen as dreqin. Ba, si gjitha unë atë si hapen e... Ja, dhe unë i thmerëshëm jam. Ja, hapen a e ja hapen. E, orë Gjefri, po. Kontekst, a? E, kontekst, kontekst. Qa do t'i kapon? Po, e, po, në pot. Sa fat është që kemi njëri si kjoj? Dhe qa viti e ke lëndi këta? Gjash jetën, po, një viti asë brita. E, fërte, në një gjash një gjinë, e, fërte, të nëjë tongë, në kajnë, orë kusht, po, i ku kjoj e me lume Shqipërinë, apur i dhe. Pse, zvindesh për këtë ti? Ta një që këtë edhe vjosa parë komtar, qa lumi dhe ta marë? Jo, s'ka më lumi të rrë. A, da një. Ka dalit një paloka, ka thënë, merin me shkel maramën. Ka më turpë. Që është këtë banalitet, more, Gjefri? O, e di. Jo, di Roma, jo, e di paloka. E, o, paloka. E, po, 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 të e di ti, zdi se kush e kuptonë. A, a, a. E di jo, e që. Duhet që kjo njeri të kapit me shqilme nga shqiptarët një orën parë. Dhe cila zgjidhja që jep, arroganca, sepse kjo ka edhe këtë tjetër që përveç se i vjedh shqiptarët, i grabit, i dhunon, në kalon këtë gjendje që jemi, nuk i mjafton kjo. Ka pastaj edhe dëshirën perverse që tallet me këta shqiptarë, me ata që i vjedh, që të bëjë arrogantin me këta që i grabit çdo ditë. Faktikisht o Gjefri të drejt ka. Tani, them të drejtën o Gjefri, edhe i shanë ata. E pësi i thënë... I shanë se i do. Qa i dajë dhe? I tha dash sulës gjelë peqinit? Dash. Jo, dash, i të thonë dash. Ue, atë, ja. Gjelë peqinit, që gjelët e peqinit janë... Me na. A, erë i kua gjelë, ja? Erë, ja. Ashtë ajo, të kemi ju tani. Thanksgiving, 25, ne, Amerikanë. A, për ju Amerikanë, po mirë, do hau në i copës. Do, po, është dite falenderime. Falenderime, pa, dhe që... E, është ka turp, tani unë do t'a japë tani këtë Gjefri, po për t'i thënë Edi Ramës, turp që e ke thënë këtë. Mirë, unë do ullë kokën, dhe sa të kaloj kjo se kërë. E i ca pa din, e i ca pa iman, ja këta e një. Edhe mos bërtit i gjeldeti peqinit, d'akordë? Ashtu, mos bërtit i gjeldeti peqinit. Ka në rikohë, suro. Ha? Më njërë Gjefri tani si thua ti, kjo që i shanë, realisht, se i kështë këtë përgjigje dhe dashi. Jo, jo. Dashi ullur, tha, mirë për berë. Dashi, foli dashi. Jo, jo. Jo, mundi. Kryeministri ton i pjatë gjeli fjori, pa ne dofë shumë fjallën gjeli. Gjeli 8500 herë. Falim ne e zotë kryeministër, falim ne e zotë kryeministër, për komplimentin. Më mje gjeli me shtyp, apo pull që shtypësh? Si e ka futur këtë... Një gjellë që të shtyp është? Një gjellë që shtyp, se sa pull që të shtypin. Në që kontekst të akonë se... Në kontekstin seksual. Bravo, sërë. Bravo, sërë. O pëse pulla shtypet? Ula e ullet vetë. Ullet vetë, sa të shtypet. E të mori dreqë. Dhe qa bëra onë? I tharë, Soni do ikës të shtypësh një pull. S'kam zemër, thaj. S'kam zemër, s'kam... Me qatë a shtypë, thaj. Me qatë a shtypë. Të mori dreqë, të mori. Ja, la, Soni, ku i mërë. Ja, kështë me guarë mundi, për qatë shtypë, e kështë... Soni... Soni... Më mirë gjelë që shtyp, apo pull që shtypesh? Kjo është pyetja për sot. Më mirë gjelë që të shtypish. Gjelë që shtyp, pull. Gjelë që shtypë, në? Po. Kryeministri është gjelë apo pulë? Kryeministri është burë. Mami t'jesh gjelë. Mami t'jesh gjelë. Ti e gjelë? Gjelë. Një njëri. Dhe komë njëri jeti, po. Themë në kuptimin e funksionit. Kryeministri është pulë apo gjelë? Kryeministri. Kryeministri gjelë është? Gjelë, a? Gjelë. E, po, darsula i këndë përgjitë ndryshe. Latë kuptohet që është pulë. Ate nuk e di, ate e di në ai. Pasi këtë shtepi njëri tjetërin me ta. Si kur shtypin një e tjetër? Një trim rahat. Andaj, unë nuk e di se nuk i kam provu asnjë nga këto dyja. Jo, nuk e di që me gjelë një të ndojë? Po nuk po shtyp kush. Po ti ke shtyp? Normale po gjelë shtyp. Jo, jo se shtyp, regulon. Gjelë i regulon. Kryeministri për sot a gjelë. Gjelë, a? Pa. Esh nga këta që të vërsullet, apo? Po edhe mund të vërsullet, po s'pa të vëmendjen. Kryeministri a vegan. Qa më thët? Vegan.
i pam poshtër. A, i pam poshtër. Ha. Edhe, ka të mundoni ju medjat me ullë figurën ati. Më mirë t'i është gjelë që shtyp, apo pullë që të shtypin? Më mirë gjelë me shtyp. Më mirë gjelë me shtyp. Kur ke pa njerë gjelë për e të funit? Jo më darkë se dje. Ku ishte? Ati ke fushë. Po pullë? Pullë s'kishtë fare. S'ka pullë, ha? Kryeministri është gjelë apo pullë? Kryeministri është gjelë? Apo pullë? Po ma gjelë se kjo është s'ka kush. S'ka kush. Më mirë t'i është gjelë që shtyp, apo pullë që të shtypin? Pra si duhet me qënë? Po gjelë me ja hypë, ati në simë. Gjelë me ja hypë, pra. Gjelë më nëhën t'i në simë, pra qënë. Pra t'i në gjelë, e? A simë, e jetë gjithmonë simë, se ka më nëhën gjithmonë. Po kryeministri është gjelë apo pullë? A jo, është edhe pullë në gjelë. Të dy, ha? Po. Ska qeni e gjelë, që më mardhën e mi fjallë që e diti mo. Kose këshu bëhat për gjelë, për sështë gjelë, farë. Sështë gjelë, thëmi? Aha. Kryeministri është kalu gjelit. Se nuk ka vetëm i pullë, ka shumë pulla më apa kryeministri. Hosa pulla ka kryeministri dhe unë. Të dy. Të dy kemi pulla më apa. Edhe ti ke pulla? Edhe unë kam pulla. Qa bëndi me dhe? Unë në këndisëm. Pytja fundit. Hurda. Qa bën një gjelë dhe një pullë? Argëton. Argëton, ne? Argëton. Qa ora? Nuk ka lojë horarë, kur ti ngreve të gjelit. E, diga dhe... Hajde, Romondi, hajde, i nësove që është tipja... Hajde, publicitet. Hajde, aman të. Hajde, është dhe prendosë. A shumë e pëlqeva atë projektin e të portit të dusit, po jam rëzitur tani. Jepe në qikë mundi si projekt, a shumë pak shumë në atë në 3D. Po lere mbrekulli. E shkoj pak në 3D. Shkoj pak në 3D. Një mbrekulli. Një mbrekulli. Mbrekulli o mbrekulli, por është... Janë serbet mbrapa. Duan. Janë serbet mbrapa, ma. Serbet. Gjoja si kur është aji e mari, po që janë serbet mbrapa. Jo. Shka. Kjo rama poshtë i lidur këshume serbet. Jo, duhet e që. Ha? Zbika dhe imit, 58-on. Po 58-on, këtem të abim 55 fare. 55 jo, se i dhe të fari baliu, dhe të shkeme gazetur. 51. A, ba. Eto? A, dhe 51 shin. 251 shin. E di a bere veta shin. E, sepse qytetari digital, që ka mund lidhje, po. Më tha mua, dëgjojnë qik doktorin, tha deklaratë, i të kuptosht të vërtetën, se unë dhjo gjoj ishte aji... Po e dios. A e ndëgjuhët ju, se si me procedur urgjente, po sjeli në parlament ligjin e privatizimit për vetën e ti dhe Aleksandar Vučić të portit të Durrësit. U bëjnë thirrje dursakve të pyesin, kush janë këta që e marrin portin e Durrësit? Ja u themun kush e merr. E merr një kompani në pamje të parë Emiratësh, por në fakt në thelb Edi Rama, Aleksandar Vučić, një bojshja Karić, Dragomir Karić, pra kompanitë e vëllezërve Karić, të cilat të gjitha aksionet i kanë me Lukashenkon e Bielorusis. Shpërnda o Durrësi, ju erdhë. Sa ishin nga ta? Dy Karić. Shpërnda o Durrësi. E po të, ata të... Po ndim! Të gjithën të ta investojnë? Po shu thaj. Ha? Po i thaj. 2.2 miliard euro, Gjefri. Po ati do të ketë të quhet Porti Karić. Porti... Po sepse do vendosën emrat e atyre. Po mirë ato do jenë me të mëdha, po jashtë për këta fëmijë që nuk e spjellojnë dot. Kë? Në ke sjellë babi në Porti. Ja më të thonë... Ata i bjen për shkurt. I kemi njerë, kalëm nga Karić. Kalëm nga Karić. Kalëm njerë nga ata... Po... Më shkëm me skafë. Më shkëm me jahë të madhë. Bravo, doktor, kusha ka dërguar. Po, qytetari digitale, burde se kje budalati. Për mua,
vetëm një përmbysje e këtij pushteti të dhunshëm, e kësaj diktature, e këtij njeriu që ka marrë gjitha pushtetet në Shqipëri. Si do jetë ai 12? Që... A? 12. 12 nëntori. Protesta më e madhe e shënuar në jetë. Mund të jenë mbi 500 milion. Po si? Do sjellin nga diaspora shumë. Që diaspora? Do vinë edhe qytetarë të shteteve të tjera. Po? 500 milion i merë sheshi? Me të ngucu, o gëllim. Me të ngucu, ta shtë një... Alë proteste madhe, se ke dipse, me ironik ishtë folu kjo kreshnik s'pa i ju. Jo, do vidhe kjo. Ku do vidhe? Në mërklamurin, në që gjezi. Jo, jo. Qarë të vë? Unë ta po përgatitem për botronin, ta po... Ironi e shumë dëgjoj vetë. Për mitingje do e mbushi, do e jetë mitingu më i madhi gjithë historisë të demokratisë. Nuk diskutoj vetëm pjesëmarrjen, por çfarë do të sjell më pas? Asgjë nuk do të sjell. Sjell kampionatin botror. A dini pse zhvillohet me datë të ndihmë? Po, se me po pas 5 ditësh se unë ndjek futbollin, po edhe Berisha është tifoz i francezëve. Domethënë se gjithmonë ka pasur dashuri për shkallët e shkollimit në Francë dhe e di shumë mirë që duke filluar kampionati botror është i bindur që ndeshja e Gjermanisë në ekran, duke pirë birra, mbledh më shumë njerëz se sa Berisha në shef. Duro ti der të shunti. Der nesër. O prek, Klodi. Shau, Klodi Kreshnikun. Një bërë. Do jetë proteste madhe nesër, e? Pup. Ti, kur ikën sot, qërë ka avionin? Se Amerikanë. Mas pesnate. Pre, Gjefri, se më ngelli mandja. Se nga që të pash ju preke pardje, po. Për Gridën. Po. Po që ne kini ku Grida nga politika? Realisht. Sa e nëzori një justifikim shu për ka lafe tira në për koridore. Qarë? Po thonë që sikur jo pashtu po kështu. Qarë pashtu po kështu? Iku me dignitet, për mendimin ti. E po se thanë që Grida është nga to politikane, që nuk përët sa të bëhen kokrat në pëmë, i do shpejt kokrat. Kokrat. E? I do shpejt. Es, i do pa berë. Të bëhen shpejt kokrat, do e fërë shpejt, apo marin kohë në kështë. Kështë të në frokë qupi, mos e së të mu të mërë mu me kokrat e Gridës. Froku, Grida është një njëri me kërkesa, dhe e kërkon frutin e pëmës sa po të mbjellë. Dhe me thënë, e kërkon shumë shpejt. Dhe sidomos kur, me sa kam konstatuar, sidomos kur shikon që ai frutë s'do bëj, ai opem, s'do bëj më kur fruta, Grida ka zgjedhur për të larguar. Cila vim? Në të gjithë, shka kokra që bëjnë shpejt. Jo, jo, pasë. Se këj kërëshnik s'pa ju, kështë thënë që ajo nuk rridot braba aferës. Se, fjallë keqë është është nga paferës o gjithë? Nga paferës bëhen të rado gjara, morë ti. Qo s'bëhen? Po t'jetë ferë e madhe njerë? Po t'i mos, bëllë të mbuloj një pjesë. Po, të mbuloj, të mamë. E që si... Si ajo dani që këti që lënë gëllë e vetëm këmët jashtë. E që delet... Dhe me kishtë thënë kjo që ajo është sinora e kelmeni nuk rido të më paferës. Dale ma fjo. Me ironie ka thënë. Me ironie, në këtë kontekst, mendoj unë. Pyetjen e parë, t'ja drejtoni Sali Berishës në këtë formë. Pse u largua Nora e Kelmendit? Nora e Kelmendit u largua sepse nuk ka një legjend si Nora që mund të ri pas ferrave të Kelmendit. Norat mund të rinë në majën e Kelmendit. Dhe çdo njeri i mençur, intelektual, e kupton që me Sali Berishën është i humbur. Se kjo që anës ferë sa liberishën, no? O, Kreshnik. O, Kreshnik, qa se të latu i papu shtetë pa gjithë tani e kemur i e këtër kundra. E mbati kjo qa ko... Qa ba e diskuto ka kjo tani, ko të fare. O, Kresha. Këtë drejto Klodi, këtë drejtë që e shave. Mirja bere... O, le tani. Unë vetëm për një gjepë shumë, këtë se edhe ty s'ta pranova që qave. Po, mirë, ma do ishin lot. Po, le tani edhe. Qam burri për... Mund qaj burri për burri, po, qaj një burë... E tani për gratë. Për qëna i kujtove të asjo? E? Qëna i kujtove? Për në publicitet. Prapë qave t'ju? O, mundi, për publicitet. E, ke që në jojë për kafe këtu të parlamenti me këta? Qështu? Vetëm këta të pushtetit t'japin kafe. Këta të mazhorancës. Qështu? Të opozitës nuk t'japin një fare. Qështu? Qështu? Fare.
Kur ke provuar? Se vin me vonesë ta në punë. Kush më? Po, mundi me Klodin. Se ke parë ka dhënë njerë Klodit tjo? Ka fër Klodit, sa ullëm? Qa thua më? Po, që thua tjo? Se ty, ma se mua jo. Mua edhe kur rritë puna që pagova një tre kafe aty, më tha më po bakshish nuk do lështa, për kamarjerin. Po më bine. Dhe lash. Ja, pa, tani ma se tërgo më arruta se doli këj korovesh i foli për opozitën si janë këta mërisë. Koresh jo, koresh. Jo, mirë, koresh jo. Po pra, bashkë të si nëzhe, se kërë ke vla. Po mirë, dush. Ja, bjoj. Hanim shu, drega, darga? Po, kafe pim. Vajet kush atë sa ta zakonisht nuk pagun e slek, të kanë huqë këta, dhe zakonisht atë fërdoj se janë shumë ngurt, ku diune këta ta kemë nga pushtet. E kanë shumë ngurt të vërbërë, por e kafe të zezë nuk lëshoj. Ta e kanë shumë, dhe prandaj ndoshta si janë pjesë atyre, nëse nuk të futësin në hesë njerë dorën gjepë. Por të sejmë i pysë në njërë, kam portofol të aturuar, dhe kjo është një nga motiv pëse unë nuk janë. Dhe a thu, a keni portofol? Jo, s'ka nevoj fare, sa ta se njofin, qonë e tavolina, sigur s'ka në qenë, a në miru pafshin, e ka arrojnë pagunerle. Vërte, gjithmonë? Gjithmonë. Ju e paguar një kafe? Jo, unë. Pjesa që nuk është ka fulltori. Se dhe të kafe në parlament që akoma është 700 lek, imi më regu. Ashtë është blerë, nuk është shri. Ashtë nuk e ka rritur, e dira, nëse s'ka ndërme të rrisë asë ne rogë deputetve, që takë. Ama, Kladi, kokre legenit. Ju të na fëllikni në. E i foltore dhe turp t'ju vi. Jere, kur nga gjepin zirë, ora. E, mbaj dy legnë. Kutë da qosh, më, kutë da qosh atje. Në zjetë sa të shko që romi bende mua kështu. E qërë, e në si klasë fare. Mira bere. U vete pi kafe në kje dhe i lojë dhe një rëjtë. Shka pi dhe më këshuja për plaza dhe njësoj fare. Mira me vinja, për s'kam. Nuk e mua në mëndjes, ja njësojemi. Po, më, po. A shmi fare. Ka për plaza. Pse kështë thënë këj eksperti më Gjefri që neve, në këshu si shpo merim me se lojnë do këthemi në majmun. Për ne. Ke për ne dy, jo. Për ne dy, si. Ka që e përdorim. Për gjithë, edhe ti e përdorim. Në përdorim, jo në vjetë e bada. Jo në vjetë e bada. Ja, ja, dy ekspertin. Ana mjekësore, si ka mundësi që ne mund të përfundojmë ashtu? Sepse unë mund ta konsideroj si një tip metamorfoze që ndryshimi, sepse teknologjia është ajo që po na që po aktualisht indikon ose më saktë po e bën këtë pjesë, domethënë. Është një induktancë që po ndryshon njeriu darwiniane që po. Në rastin e nga majmun hoqëm leshin dhe do përfundojmë kështu. Por mund të jemi pikërisht në ata, po e them në trajt, domethënë mund të jemi një lloj një far majmuni shumë i avancuar në aspektin e teknologjisë. Majmuni avancuar. Do bështi. Le që ti do jesh. Dhe unë do të kuptoj që apo të thua ti. Ta avancuar. Majmun pa lesh, o Gjefri. Pa lesh. Ti ke lesh. Jo, jo. Ha? Mas na jesh ju aju me lesh e të mbullu. Aji, aji. Me zi. Por faktikisht dhe me që është e premte, dhe nesër është protesta e opozitës, e Partisë Demokratike të rithemelimit, e Partisë Sali Berishës, edhe Partisë Ilirisë, Ilir Metës, që do jetë një dështim, disaster. Nese. Unë i bëjthirje Edi Ramës, mos e lësho pushtetin, Edi. Edi, mos e lësho pushtetin. E ty do të gjoj, ja kam të nuk ka kohë, një... Mos po e themun e jo, to lafi këtë mund i ta një djallë. Qytetari, qytetari i ta, një burë plak, qajtë. E dirama me administratën e vetë nuk duhet t'i nga pushteti, ka mo këtë goca të reja në pushtet, s'ka asin të vjetër. E dirama i bëjthirje, Partijë Socialiste, mos dëzojnë pushtet në kriminilët për dësë e dresë e isë, haltorëve, shurtorëve, falxorëve, falxorëja jo, ka miliona në parë përshperen, i vjeshura në Tiranë, i hëba arektivit që ka më mlondër. Ishte gjithë qka për sot të dashur miq. Amerikanët nesër larg nga protesta, por unë jam shumë i sigurt që do jetë një protestë demokratike, ashtu si që karakterizon shqiptarët me të vërtetë dhe në darkë njerëzit do vazhdojnë, do shkojnë në shtëpijat e tyre dhe do qeshin me Al Pazarin që është sërish në çdo të shtunë orën 21 në Vision Plus. Po, direkt, as diskutohet fare. Dhe unë e Gjefri i përcjellim me një busjeshje bashkë me urimin paqi një fundjavë të bukur. Mos harroni të luteni edhe për shi, edhe për naftën, po me gjitha shëndetin. Shëndetin, mbi të gjitha. Na unë e Gjefri, fundjavë të bukur.